100 vitet e këqia të... Më fare, zoti Baçe, ju e konsideroni të ciltër iniciativën e kujt e ka marrë këtë nismë? Absolutisht, ja. Absolutisht, ja? Ja. Absolutisht, ja. Se ne po vim, do të thëtë, është një moment i këtil, që më kujtohet në kur isha kalamam, me që nësëm përmënde e rinë time, mua mjepnin 50 lek muaj dhe bileta e stradës bënda 10 lek, po unë nuk hyë në ratë të ta merje, e blia 50 dhe gjojë të Zanzibirin, që kënon të kupletet e tia, o kulako hun lastik, rrëth bëskimi, se ti po këto më ngele si në mëndi, ke që propaganda safi, e do thët, atër bëskimi, se ti kësë gjojë më e madhe, edhe kulako është gjë me keqë. Dhe si do thët, po e save, Amerikën, jo Amerikën, se Amerika për mua nuk është individi, është firma, është Mark Twain-i, është kënga e pasme Hayavathës, është Kennedy, është Washingtoni, është Whitman-i, është firma. Edhe, Amerika ka një gjithë këtjelë, është shumë interesante, që Amerika është e fortë kër ka një president fortë edhe dobut kër ka një president të dobut, edhe varët shumë ka presidenti. Nuk mund të krasoj Amerikën e Kennedy-t me Amerikën e Trump-t, a zemë që sulmoj edhe jahyni ati kapitolit, po nga nga tjetër ka një gjithë këtjelë që ne nuk uzojmë të themi që kësë ti përcëlohës, është pjallë tabu. Nga pikpamje,